Rrëfimi të zotit të shtëpisë që e ekzekutoi, unë e vrava Xhevdet Mustafën pasi ai na hyri në shtëpi. Publikohet historia e panjohur të ngjarjes së bujshme të ndodhur në 26 shtatorin e largët të vitit 1982, diku rreth mesditës në rrugën nacionale Rrogozhinë-Lushnje, pasi kishte marrë me forcën e armëve një auto veturë taksi, Xhevdet Mustafa ndaloi në afërsi të fshatit Xham. Pasi u ngjit në një kodrin, u fut në një nga shtëpitë e familjes Sula, ku dhe do të mbetej i rrethuar nga forcat e policisë dhe ato të ushtrisë. Këto forca ishin në urdhrat e kryetarit të degës së punëve të brendshme të rrethit të Lushnjës dhe në mbikëqyrjen e ministrit të mbrojtjes popullore Kadrias Biu, ministrit të punëve të brendshme, e kurani saj, sekretaris e Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë Lenka Çuko e të tjerë, të cilët mbritën me njërë aty. Dëshmitë e rralla të Kurt Sulës, ish mësuesi dhe agronomi të njohur të asaj zone, i cili tregon historinë e asaj ngjarje, duke filluar që nga momenti kur Xhevdet Mustafa u futi armatosur në shtëpinë e vllajit të tij Mersinit, ku ai me fëmijët e tij dhe të vëllezërit po ndiqin një film televizion. Si e vrau Xhevdetin nën oficerin e policisë rrugore Tomor Zyla dhe Mersin Sulën. Rrëfimin e shtëpisë nga ana e forcave të policisë dhe ushtrisë që ishin në urdhrat e kryetarit të degës së punëve të brendshme të Lushnjës. Ardhjen e ministrave Kadrias Biu e Kurani Sajsi dhe të Lenka Çukos, thirrjet e tyre që Xhevdeti të dorëzoi dhe përgjigjet e tij futjen e Kurtit në shtëpi. Ai mbante pengra dhe fëmijët, bisedat midis tyre momentin kur Kurti me belçikun e tij qelloi dhe e la të vrarë Xhevdetin, futjen e autoblindës së ushtrisë që shembi shtëpinë. Marrjen e kufomave dhe varimin e tyre të nesërën me ceremoni ku fjalën e rastit e mbajtën autoritetet më të larta të Komitetit të Partisë dhe atij ekzekutiv të rrethit të Lushnjës, Gjergj Velaj dhe Filip Ndoci. Shpallja dëshmor të adeut të tyre në vitin 1986 si dhe takimi i Kurtit me familjarët e Xhevdet Mustafës në vitin 1993, të cilët nuk i lejoi që të ngrinin aty një lapidar e të tjerë. Unë e vrava Xhevdet Mustafën, deklarata e bujshme që bëj për të parë që nga 26 shtatori vitit 1982, 39 vite nga ajo ngjarje jashtëzakonshme që tronditi krerët e lartë të shtetit komunist shqiptar, vjen nga goja e Kurt Sulës, një ish mësues dhe agronom i lartë nga fshati Xhami Lushnjës. Thashe themnaja që uen nga ajo ditë e largët ati fund shtatori të 1982-shit. Mes legjendës dhe realitetit që një fshatar me belçik kishte vrarë kontrabandistin e famshëm Xhevdet Mustafa, na detyroi të merrni mullën drejt atij fshati me mendimin për ta ndriçuar sadopak atë ngjarje, edhe ndoshta për t'i vënë fre kufive të një legjende. Fshati Xham, drejt të cilit udhëtuam, ndodhet në të majtë rrugës nacionale, fare ngjitur me të, diku mes Rrogozhinës dhe Lushnjës. Shtëpitë e sulajve ja ku janë, ato atje mbi xhade, por familjen e Mersinit nuk e keni. Kanë shkuar të gjithë në Greqi dhe i kanë vënë çelsin shtëpisë. Por atje keni vëllain e tij Kurtin, ai mund t'ju flas shumë për atë çka kërkoni ju. Kurti ka qenë vetë atë ditë brenda në shtëpi dhe është përleshur me Xhevdetin. Tregon që Male Kurani, një vendali që shiste perimet të stinës bus rrugës automobilistike. Ndonë se shtëpia e Kurt Sulës nuk ndodhej më shumë se 500 metra nga aty, që Mali në shenjë respekti na dha me vete dy djemtë e tij për të na treguar rrugën. Kam qenë atë ditë aty, shkova i pari, por sa dëgjova krismat. Na thoshte ai teksa ne po ecim, e si për të na kurorizuar, se ndoshta u hollëm sikur nuk ja vun veshin fjalëve të tij, ai shtoi. Unë isha aty kur erdhën Kadrias Biu dhe e Kurani saj. E Kurani i ipi vet autoblindës dhe bëri provat e kajo malorja atje. Kurt Sulën e gjetëm në shtëpinë e tij që ndodhet në një kondrin të vogël në mënyrë simetrike në një distancë të baras larguar në të dy anët e saj, nga lindja dhe perëndimi, afër 70-80 metra. Ndodhen rruga nacionale dhe ajo hekurullore. Ai doli më njëherë sa e njoftuan së bashku me bashortin dhe fëmijët, të cilët ja bejën të gjithë në obor pas prezantimit ton se kush ishim, nga vinim e kush ishte qëllimi vizitës tonë atje. Kurti gjithmonë ka pas qef me fol me një gazetar për këtë punë i nan, por s'ka mund. Na u drejtua zonja e Kurtit, një grua e zgjuar, që ndërhyrjen e saj me shumë takte kishte më tepër për të shoqin e saj Kurtin, pasi vuri re tek ai një farë më dyshi, hezitimi dhe mosbesimi. Ju keni ardh për i largur, nan, e Kurti s'ka për t'ju kthyer mbrapsht, po fol në një fjalë, ne s'kemi ç'me humb. E ai s'kthehet ma, ndërhyri përsëri po me shumë takte shoqja e Kurtit, sikur donte t'i vinte vulën asaj që tha më parë, duke naftuar që t'uim në shtëpi, në një moment që i shoqi i saj na tregonte vendin ku kishte mbetur i vrarë Xhevdeti, nga Xhevdeti Mersini, vëllai Kurtit, me një pamje fisnike por dhe disi të lodhur nga jeta, ku ai kishte drejtuar pra si krye agronom, ndërmarrje të mëdha bujqësore si ajo e Çermës, për t'u kthyer më vonë në Institutin e Lushnjës si bashkëpunëtor shkencor dhe mësues në shkollën e mesme të sektorit Dushk. Kurcula vendosi të rrëfehet për ngjarjen e largët të 26 shtatorit të vitit 1982, e cila tronditi seriozisht regjimin komunist të Tiranës dhe personalisht Enver Hoxhën.
Aqere kam treguar atë se e mbërta mam si Ciceron, na thot Kurcula, si për të nësiguruar se e shumë i sakt pas pyetjeve tona të para. Çfarë mund të kujtohet? Ku ishit atë ditë dhe si e morët vesh ngjarjen? Po atë ditë mos gaboj ka qenë data 26 shtator dhe ishte ditë e diel. Unë me plakën time, bën me dorë nga e shoqja, dolëm nga shtëpia aty nga ora 10 e paraditës. E unisëm me zbrit për në rrugën e makinës pasi do shkonim në Perat ku kishim djalin në shkollën e muzikës. Po nxitonim pak pasi në orën 12:00 duhet të ishim në Berat. Duke ecur në xhade në drejtim të sektorit qendrës për të gjetur më shpejt në një makinë në drejtimin ton nga rruga që vjen nga Rrogozhina, po vinte me shpejtësi një Fiat taksi ngjyrçumshti me targa të Durrësit. Unë nxora dorën siç bëjnë zakonisht pasagjerët dhe kur u afruan drejtimin tim, parë se brenda ishin dy vetë. Shoferi dhe një tjetër mbrapa. Unë i fola se shkoja për në Berat, por makina jo vetëm që nuk ndaloi, por e shtoi shpejtësinë dhe pasi u largua pak, personi që ishte mbrapa shoferit nxori kokën nga dritarja dhe më shikoi. Unë herë kujtova se mos ishte ndonjë njohurim, por prap ndrova mendje se veprimi tim u duk i çrregullt. A e njohe më pas personin që nxori kokën për të parë? Personi që nxori kokën ishte vetë Xhevdet Mustafa, njeriu që unë do ta shija disa minuta më vonë. Nga sa morën vesh, ai kishte dalë nga një restorant e stacionit trenit në Rrogozhinë. Pasi po e ndiqnin dhe në rrugën nacionale kishte ndaluar atë Fiatin taksi të Durrësit duke i nxjerr pistoletën. Pasi kishte zbritur dhëndrin me nusen e dasmorët, kishte detyruar shoferin një djalë nga Durrësi që të shkonte nga thoshte ai. Pasi u larguajo makinën së bashku me gruan vazhduam rrugën drejt sektorit. Mbas pak na doli përpara një fshatar që quheti Drisula dhe një tjetër që nuk ja mbaj mend emrin, pasi është larguar prej vitesh nga fshati ynë. Idrizi tepër i tronditur na doli përpara dhe na tha se kishin vrarë Izasulën, që ishte roja i objektit e qendra e brigadës ku ishin makazinat e sektorit. Pas kësaj, u lash gruan te dyqanet e çermës dhe u ktheva mbrapsht për të parë se çfarë kishte ndodhur. Idrizi thoshte se Izasulën e kishte vrarë një njerëz që ishte rratisur nga burgu. E bënte me dorë duke treguar se ai person ishte larguar në drejtim të rrugës nga vreshtat. Ajo rrugë që është paralel me hekurullën të sjell këtu prapa shtëpive tona. Nga që njerëzit tregonin me dorë në drejtim të shtëpive tona, aty banojnë disa familje të fisit Sulaj. U ktheva të shija se çfarë kishte ngjarë aty. Në atë kohë, sa u futa rrugës anës vreshtave, pash Fiatin me targat e Durrësit, anës një kanali dhe vetëm shoferin që qëndronte brenda me një pamje tepër të tronditur dhe flokë të shpupuritura. Ai sa më pa mund drejtua: "Aman, kapeni atë njeriu atje që është rratisur nga burgu." Unë vazhdova të ngjitesha dhe kur dola sipër rrugës që shikon nga shtëpitë tona, pash një njeri që ecte mbrapsht me kuriz nga shtëpitë tona dhe me një pistolet në dorë, nga ecja e tij dukej se ai ruaj nga dikush që po e ndiqte. Nga çfarë distance po e ndiqni ju atë skenë? Unë isha në një distancë më shumë se 50 metra larg tij dhe ai po aq larg shtëpisë, ku banonin dy vëllezërit e mi, Ramadani dhe Mersini, me familjet e tyre. Unë në fillim kujtova se mos ishte nga ndonjë nga ata të degës brendshme, i cili po ndiqte atë që thoshte Idrizi me shoferin e taksisë rratisur nga burgu. Si kishte ardhur Xhevdet Mustafa deri aty pa një orë atë vend? Ka mësuar më pas se deri në afërsi të shtëpive tona, Xhevdeti ka ardhur me një makinë ushtarake. Ai pasi ka shkuar me taksinë e Durrësit deri në një far vendi, nuk ka mundur të ecë më tej dhe është afruar me këmbë për terapartin ushtarak që ndodhej afër nesh, ku ka marrë një makinë zis dhe është kthyer përsëri andej nga rruga ku kishte ardhur, duke e braktisur dhe makinën ushtarake. Si kishte mundur ai të futej në një repart ushtarak, të rrëmbente një makinë dhe të ikte përsëri pa e ndjekur njerin? Përëmbimin e makinës ushtarake, unë e kam me të dëgjuar, po kështu fola të ditë se ai donte të hynte në atë repart ushtarak për të marrë armë, pasi nuk ishte me vete vetë se një pistolet. Të kthehemi tek momenti që ju po shikoni Xhevdetin me armë në dorë afër shtëpive të familjes Sula. Atë moment që unë po e shija, si nuk e dija se ai njeriu ishte Xhevdet Mustafa. Ai ishte i gjatë, i shëndosh. Kishte veshur një fanell të zezë me vija dhe një pal pantallona. Xhinse. Një pal atlete të bardha, të cilat kur ja pash nga afër, pas vrasjes së tij, kishin stampën USA. Unë kisha mbetur në këmbë pa lëvizur e vetëm ndiqja lëvizjet e tija. Ai utroi gjithkohon me pistolet në dorë dhe fare afër shtëpisë mu duk se vuri një ty tjetër të pistoleta që mbante në dorë gati për të qelluar. Në ato momente, apo e ndiqte njëri Xhevdetin? Po aty e parë se atë po e ndiqte Tomor Syla, një kontroll i policisë rrugore të ushtrisë, i cili ishte veshur me uniform. Xhevdeti kur u afrua afër shtëpisë hyri brenda në korridorin darës, ku banonin familjet e dy vëllezërve të mi, Ramadanit dhe Mersinit. Pasi u fut në shtëpi, pa e parë asnjëri, ai ishte afruar te dhoma e dytë, pasi aty ka dëgjuar zërat e fëmijëve që shikonin televizor dhe i ka rënë me shkelm derës dhe është futur brenda. Sa veta kanë qenë në dhomën që u fut Xhevdeti? Në atë moment aty kanë qenë shumë fëmijë pasi ishte diel dhe aty mbliteshin për të parë filmin shqiptar që jepte Tirana të dielave. Kështu ishin 7 fëmijët e Mersinit, 4 dije me 3 vajza dhe më i madhi 14 vjeç së bashku me nënën e tyre.
shehjen. Ishin dhe vajza dhe djalim. Fëmijët e vllajit tjetër Ramadanit së bashku me nënën e tyre shefikon. Çfarë bëri Xhevdeti kur hyri brenda në dhomën që ishin fëmijët dhe kunata tuaja? Unë atë kohë isha jashtë dhe po afrohesha në drejtim të shtëpisë. Nga kunata dhe fëmijët ka mësuar më pas se ai pasi ka shtyrë derën me shjelm, mos drejtuar atyre duke ju thënë: "Mos lëvizni se kanë vrarë Enver Hoxhën dhe po ndjekim kriminalët." Si reaguan gratë dhe fëmijët pas asaj që ai u tha? Të trembur kanë bërtitur, por nuk kanë lëvizur fare nga vendi. Nga dhoma tjetër ishte Mersini, vllaim, i cili sa ishte kthyer në shtëpi dhe ishte ulur për të ngrënë. Ai e kuptoi nga të bërtiturat e fëmijëve që dikush ishte futur brenda në shtëpi e ndoshta pa dhe të morë zylën që po afrohej nga jashtë me pistolet. Çfarë bëri Mersini pas kësaj situate? Ku ndodh? Në këtë kohë Mersini mori një kosore nga ato që ne i përdorum për të prerë dru dhe u afrua afër derës së dhomës së televizorit, ku ishte futur Xhevdeti. Mersini në fillim bërtiti: "Dil jashtë mor qen se po na trem fëmijët." Pas kësaj ai rinte pas dere me kosoren e ngritur gati për ta goditur personin që ishte futur. Mersini kishte veshur këpucë ushtarake dhe Xhevdeti nga brenda e pa, pasi dera nga poshtë kishte afër 5 cm boshllok mbi dysheme. Kështu ai duke kujtuar nga këpucët se mos ishte të mor zyla që po e ndiqte, e qilloi 3 herë me pistolet nga brenda derës së mbyllur në drejtim të gjoksit dhe Mersini ra i vdekur në dysheme. Po ju çfarë bët në atë moment kur pat vllain tuaj që mbeti i vrarë? Kur u afrova unë aty e gjeta vëllain të vdekur dhe si gjindosur nga ajo skenë, u futa drejtë në shtëpi. Brenda korridorit nuk shkova te dhoma e parë ku ishin futur Xhevdeti, por për të mbrojtur nga ai shkova te dhoma tjetër anar saj. Nga aty dëgjoja fëmijët që bërtisnin babi babi. Te dhoma që isha u afrova afër dritares dhe pash që jashtë saj 3-4 metra tomor zylën që ishte shembur për dhe duke u përpëlitur. Edhe atë kishte vrarë Xhevdeti? Po, edhe atë. Ai nxirrte gjak nga goja dhe nga syt ku kishte marr plumbat që kishin goditur Xhevdeti me pistolet. Unë nuk kam dëgjuar krisma as kur u vra vllai i Mersini, as kur u vra tomor zyla. Siç duket Xhevdeti e kishte pistoletën e tij pa zhurmë me silenciator. Pastaj Xhevdeti doli nga dhoma ku erdhi dhe në dhomën ku poria unë si ngri dhe isha sisur pas vrasjes së Mersinit dhe tomorit. Ai me pistolet në dorë erdhi drejt me duke më vënë pistoletën në fyt dhe më tha: "Po ti?" Unë e mblodha veten dhe i thash: "Nuk kam gjë me ty, më kanë vrar vëllan." Ai në atë çast uli pistoletën dhe më përgjigj: "Vëllan ta kanë vrar komunistët, pisat e dreqit." Unë ju drejtova duke i thënë: "Vëllan ma ke vrar ti se te dera." "Vëllan ma ke vrar ti pra, se te dera ishe ti." Ktu nuk ka asnjë tjetër rovole. Pas kësaj ai e gërcuar më përgjigj: "Dil shpejt jashtë, po të them se po të heq qafe." Si vepruat pas kërcënimit të tij se do t'ju vriste? Unë menjëherë dola jashtë nëpërmjet korridorit që të nxirrte nga hyrja lindore e shtëpisë. Kur dole nga shtëpia, a pe njerëz rreth saj? Sa po dola, pash rreth rrotullës shtëpisë në një distancë afërsisht 60 metra me 10 njerëz, civil të armatosur të çetave vullnetare, ushtar, policë dhe fshatar kurështar që siç duket kishin ardhur pasi kishin dëgjuar krismat. Aty afër ishte edhe një autoblind që siç mora vesh më vonë kishte ardhur nga reparti ushtarak i kolonjës Lushnje. Me të dal nga shtëpia unë bajmend se u drejtova për nga porta kryesore e oborit, ku ishin fshehur njerëz kryesor të degës së punëve të brendshme, e bërtisja duke kërkuar një armë se më kishin vrarë vëllain.